Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirë mbrëmë për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Juftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është Enjtja e Madhe e darkës së Zotit. O hyj më e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdëruatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Himni. O përkujtesë vdekjes së hyjit. O bukë gjallë që jep jetë njeriut, ti mendjen time bëjën ty të roj, e gjithmon ty ëmbël të shijoj. O pelikan, hyj më shirë ploti Jezus, mua të papastrin gjaku ju të më pastroj, nga ai veç një pik mund të shëlboj më baru zulimin nga të gjitha kobet. Kur të shoti me fityr të zbuluar, në shpirti kënaqur për lavdin tënde, me qetat lume në parajs bashkuar, Atit dhe ty e shpirtit, do të thur lavde. Amen. Antifona e parë, bëri prej nesh mbretëri për atin aj, i parëlindurin nga të vdekurit, mbreti mbretërve të tokës. Psalmi 72, pushteti i mesis, pjesa e parë e psalmit. O hy, jep jam mbretit gjygjin tënd, dhe drejtsin tënd e birit të mbretit. Që ta gjykoj popullin tënd me drejtësi, e skamnorve të tu, tu jap të drejtën. Malet leti sjellin paqen popullit e kodra drejtsin. Ai do t'i gjykoj të vobektët e popullit, do t'i shpëtoj bitë e skamnorit, do t'a përull shpifsin. Ai do t'jetoj sa djeli e hëna, nga breznia në brezni, do të zbres por si vesa mbi bar, por si shiu që e lag tokën. Në ditët e ti do të lullësoj drejtësia, dhe po aqe e madhe deri sa të jetë hëna. Do të sëndoj prej detit në det, prej lumit e deri në skajin e botës. Para ti do të bijen përmbys banorët e shkretëtirës, kundërshtarët e ti do të lëpin dheun. Mbretërit e Tarsisit edhe të ishujve dhurata do të sjellin, mbretërit e Arabëve e të Sabës do të lajnë të djetat. Të gjithë mbretërit para ti përmbys do të bijen, e popujt mbar do t'i shërbejnë. Lavdëruatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Bëri prej nesh mbretëri për atin, ai i paralindurin nga të vdekurit, mbreti i mbretërve të tokës. Antifona e dytë. Zoti e liron të varfrin që bërtet dhe njeriu në shkretë që nuk gjendim. Psalmi 72, mbretëria e paqës dhe e bekimit, pjesa e dytë e psalmit. Ai do të shpëtoj skamnorin që fshan, të varfrin që nuk kanë dimtar. Mëshirë do të ketë për të mirin në të vobektin, dhe skamnorve do të shpëtoj jetën. Do t'i shpëtoj prej padrejtësis e dhunës. Gjaku i tyre do të jeti çmueshëm për para ti. Do të jetoj e do t'i jepet prej arit të Arabis, gjithmon do të lutën për të, gjithë ditën do t'a bekojnë. Toka do të jap drithra me shumicë, në maja të maleve do të valviten kallëzit, por si Libani frytet e tokës, do të lulzojnë por si bari i tokës banorët e qytetit. Qoftë bekuar emri ti në shekuj, sa të jetë djeli mos ju haroft emri, Në për të do të bekohen të gjitha fiset e dheut, të gjithë paganët të lumtur do të quajnë. Qoftë bekuar Zoti hyj i Izraelit, që i vetmi bën mrekulli. Qoftë bekuar emri ti i madhërueshëm, toka mbar umbusht me lavdin e ti. Amen, amen. Lavdëruatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Zoti e liron të varfrin që bërtet, Dhe njeriu në shkret që nuk gjendim. Antifona e tretë. Shenjtrit kanë fituar me gjakun e qengjit dhe me fjallën e martirizimit të tyre. Kënga krahëso librin e zbulesis, kapitulli 11, gjygji i Zotit. Po të falenderojmë o Zotri, hyj i gjithë pushtetshëm. Ty që je, ty që ishe, sepse ushtove fuqin tënde të madhe, dhe more mbretërimin. Paganët u hidhruan, por arriti zemrimi yt. Erdhi koha të gjykohen të vdekurit, koha e shpërblimit për shërbëtorët e tu.
profetët dhe shenjtrit dhe për të gjithë ata që e druan emrin tënd, për të vegjël e të mëdhenj. Ja, tani koha e shëlbimit, e pushtetit dhe mbretërisë së hyjit ton, dhe e sundimit të Krishtit të ti. Sepse u hodh poshtë paditësi vëllezërve tan, që ditë e natë i padiste para hyjit ton, por ata e mundën në fuqi të gjakut të qengjit, dhe në saje të dëshmisë së vet. Nuk e deshën jetën e vet, atë sa ta dronin vdekjen. Prandaj, galdo qiell. Galdoni edhe ju, o qiellor të gjithë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë u fillim ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Shenjtrit kanë fituar me gjakun e qengjit dhe me fjalën e martirizimit të tyre. Leximi i shkurtër marr nga letra drejtuar Hebrejve kapitulli 13 rreshta 12 deri 15. Jezusi, për ta shëndruar popullin me gjakun e vet, pësoi jashtë derës së qytetit. Këndej le të dalim edhe ne jashtë fushimit të takimit me të, duke e marrë mbi vete poshtrimin e tij. Sepse nuk e kemi këtu qytetin e përhershëm, por kërkojmë atë të ardhshmin. Këndej, me anë të ti, ti kushtojmë vazhdimisht hyjit fli lavdije, dhe më thënë frytin e buzve që dëshmojnë emrin e ti. Krishti për ne u bëj të gjueshëm deri në vdekje. Krishti për ne u bëj të gjueshëm deri në vdekje. Kënga ungjillore magnifikat. Antifona. Në darkën e fundit, Jezusi mori bukën, e bekoi, e theu dhe u adhan zënësve të ti. Kënga virgjëre së lume si pas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e harej brorit hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërptorën e vetë të përvuajt. Qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua hyji i gjithë pushtetshëm. I shenjt është emri i ti. Mëshira e ti brezni më brezni. Për ata që e druajnë. I tregoj fuqinë e krahut të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej fronove të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mire i mbushi ata që s'kishin që të hanë. E të pasurit i nisi duar that. I ndihmoj Izraelit shërptorit të vetë. Duke sjell në mend mëshirën. S'ju a pati premtuar e tërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasarzve të ti në amshim. Lavdiatit e virit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në filem, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Në darkën e fundit, Jezusi mori bukën, e bekoj, e theu dhe u adhan zënësve të ti. Lutjet e besimtarve. Atë natë kur u tradhtua, shëlbusi ynë festoi darkën e fundit dhe ja besoi kishës për kujtimin e vdekjes dhe të ringjalljes së tij, që ajo të mund ta festoj gjithmonë deri në ardhjen e tij. Në dritën e këtij misteri të madh, t'ia drejtojmë Krishtit lutjen tonë. Shëntro, o Zot, popullin që e shëlbove me gjakun tënd. Ti e bërë kishën pjestare të meshtarisë sate. Bëj që ajo të ndihet gjithmonë e bashkuar me ty në flijimin e lavdis. Shëntro, o Zot, popullin që e shëlbove me gjakun tënd. Ti i dhurohesh popullit të shëlbuar si buke jetës e zbritur prej qiellit. Ngrite në besimtarët e tu një uri të shenjt për ty. Shëntro, o Zot, popullin që shëlbove me gjakun tënd. Ti na ofron kupën e beslidhjes në gjakun tënd. Bëj që të gjithë të mund të pinë me gëzim në këtë burim shëlbimi. Shëntro, o Zot, popullin që shëlbove me gjakun tënd. Ti na edhe urdhrin e ri. Bëj që njerëzit ta provojnë në jetë fuqinë ripërtritëse të dashurisë. Shëntro, o Zot, popullin që shëlbove me gjakun tënd. Ti e hëngër e darkën e fundit me apostujt e tu. Bëj që edhe ne së bashku me vëlezrit tanë të vdekur, të marim pjesë në festimin tënë të amshuar. Shëntro, o Zot, popullin që e shëlbove me gjakun tënd.
Atyn që je në qiell, u shenjtrofte e mbrojt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hy që për lavdin tënd dhe për shëlbimin ton, e bëre meshtar për amshim Krishtin birin tënd, bëj që ne të cilët u bën popullit me anë të gjakut të ti, të përjetojmë në pjesë marje në flisje eukaristike, fuqin shëlbuese të kryqit dhe të ringjalljes, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zotin Abekov në ruajt për çdo së keqje dhe në odheq në jetën e pasosur. Amen.